Një shpirt I lirë. Një artiste shumë dimensionale, pasionante dhe shumë e dashur. Me origjinalitetin dhe temperamentin e saj, shkrimtarja Mimoza Ahmeti ka ditur gjithmonë që të tërheqë vëmendjen e publikut. Sot në Urban Story, do njihni më shumë nga shpirti I saj rebel. Ajo është lindur nga dy prindër arsimtar. Ndaj Mimoza në rrëfen se dashuria e tyre për dijen ndikoi shumë tek një vajzë brisht si ajo. Me prindër arsimtar të dy jabanxhi, të dy profesora, them profesora dhe pse s'kishin titull akademik sepse kishin një formim shumë të mirë. Babai ishte manjak I dijes, edhe pse herëherë ishte pak dogmatik, se kërkonte situata për të shpëtuar. Kurse mamaja kishte një tru sintetik, këta kishin trupa të fuqishëm dhe të mdhenjë, kurse unë isha shumë e brisht, ajo që nuk përputhej ishte I ushqimi, që ato hanin rëndshëm. Kurse unë si përballoja dot ato ushqime, kështu që unë kam filluar të hanj në një moshë relativisht adoleshente, e tutje, kur filloi dhe shkëputja nga familja. Një fëmijë e trajtuar gjithmonë ndryshe nga tre fëmijët, me statusin si e veçanta e familjes. Mimoza Ahmeti kujton se babai ka ndikuar shumë në jetën e saj. Di që kam qenë fëmijë vetmuar, babai ka ndikuar shumë në jetën time, duke më promovuar talentin, duke më trajtuar veçanërisht shumë mirë në krahasim me dy fëmijët e tjerë, ishim tre fëmijë. Isha e përzgjedhur, apo kisha edhe një shpirt shumë timid dhe të tërhequr, gjë që atë e joshte shumë për të realizuar ëndrat e veta tek të pamundura tek një fëmijë I cili sipas tij premtonte shumë. Por kjo jo gjithmonë në kaun pozitiv. Historia ime me babain është sa e bukur aq edhe e dhimbshme, sepse ai kishte lexuar hartimet e mia dhe kishte parë aty. Hartimet ishin detyrë, nuk ishte nga ishmangeshe, kishte parë talentin. Dhe ai më mbyllte me çelës në dhomë dhe thoshte ti s'ke për dal pa më dorëzuar mua poezin për këto ose këto temë. Qëllimet e teatrit ishin krejt të qarta. Di që babai mendonte që 27 vjeç unë do isha shumë e famshme në gjithë botën. Por ndodhi që vërtet në këtë moshë, deri në këtë moshë unë shkruajta gjëra të cilat bën impakt tek shoqëria, tek ajo që ishte e nominuar, por edhe tek ajo që ishte e përjashtuar, sepse një pjesë e madhe njerëzve që mdonin shumë mund të ishin edhe të dënuar apo ishin burgjeve apo, por unë I merja këto sinjale. Por një personazh si Mimoza revoltohej shpejt. Dhe në një moshë fare të re, vendosi që të largohet nga familja e saj. Po, isha midis moshës 10-12 vjeç, 14 vjeç, derisa pastaj nga këto çuditëra të vogla fërkime, unë I ika babait sepse kuptova që dashuria e tij po bëheshe autoritet. I ika babait dhe kjo më ka kushtuar shumë sepse familja ime prindërore jeton në Amerikë dhe unë ngela vetëm në Shqipëri me familjen që bëra. Po cili ka qenë roli I të ëmës dhe si ka ndikuar karakteri dhe qenia e saj tek shpirti një artisteje si Mimoza Ahmeti? Babai ka qenë shtysa, kurse mamaja pa e kuptuar se nuk është vetëm fjala ajo që komunikon. Mamaja ka shumë element në organizmin tim shpirtëror dhe fizik, ka shumë. Sepse kishte një plasticitet shumë të madhë dhe kishte një dyshim dhe mosbesim shumë të madhë mbi gjithçka dhe ishte e heshtur. Ajo vetëm këndonte opera nga ndonjëherë kur punonte dhe unë me maman time kaq komunikim kam vetëm me zërin e saj. Dhe e kam thënë diku në një poezi zëri yt që ishte si varg ruazash mbi gur. Këndoje mama, bota ishte organike në atë kohë. Gjatë periudhës së komunizmit, zonja Ahmeti po mbante mbikurisë edhe njollën e familjes. Unë kisha disa probleme biografike nga babai dhe pak nga mamaja, po ashtu. Pra, kisha një xhaxha, Sadri Ahmeti, që është jashtëzakonisht I formuar, themër, sepse ka lënë veprën, edhe pse para pak vitesh vdiq.
kisha një xhaxha I cili ishte bër problem për sistemin, edhe pati kaluar disa vite burg dhe internim, një gjeni në mënyrë jetese dhe në koncept. Sot, botimet e saj janë të shumta, por cili ka qenë botimi I parë I Mimoza Ahmetit? Botimi im I parë ka qenë në 86-ën Bëhu I Bukur. Ishte pikërisht titulli që goditi shumë, sepse poezit unë nuk mund të vija poezi më të mirat, për arsye se... se ashtu ishte censura. Ashtu ishte censura. Nuk ishte e lehtë të shkonte tek publiku gjatë diktaturës. Veprat e Mimoza Ahmetit refuzoheshin, ndërsa sot ajo zbulon se kush ishte personi që ndikoi më shumë në botimin e librit të saj. Hapi I parë ishte jo. Redaktoria e parë ka qenë Iskra Thoma që tha me sa mbaj mend un, jo. Mos I bien qafë se kam shumë dashuri mes meje dhe saj dhe ajo pretendon që është redaktorja ime. Redaktori im I dytë ka qenë Stavri Dajo, ky dhe e nxori librin. Por e vërteta është që mas shumë kohësh unë e marr vesh që ishte personaliteti I Remzilanit ai që ka ndikuar në botimin e librit tim, sepse Remziu, I cili përjetësisht është një personazh I butë që konjunktura e beson në sinqeritetin dhe spiritualitetin dhe në legacin individuale të subjektit të tij dhe për këtë unë e falenderoj, në atë kohë ishte shoku im. Mendoj që mund të ishte më shumë, por sinqerisht ne të dy ishim vetëm shok. Vepra e saj nuk pëlqej nga pushteti. Përkundrazi, madje në botime nuk e ndihmoi as martesa me Aurel Plasarin. Bukur u prit shumë mirë, po në 88-ën ndodhi drama tjetër, që libri sidomos nesër, sepse në kohë në 88-ën unë isha e martuar me Aurel Plasarin, I cili dhe pse ishte një emër, ishte djali I arqeomarksistit Anastas Plasari, po dhe vepra ime tani nuk mund kalonte kaq lehtë si Tomi dhe Xheri, si Tomi dhe Xheri që gjithmonë do fitonte, nuk mund kalonte. Dhe kështu që u bëra shumë problem. Por asgjë nuk e ndaloi zonjën Ahmeti të shkruaj, edhe pse nga pushteti I kohës, letërsia e saj cilësoi si rezes. U bë problem në plenumin e Komitetit Qendror për Kohën, re të zeza në qiellin e letërsisë shqipe dhe bëi fjalë për librin tim. Fotoçami, për cilin kam respekt, për gjithë kam respekt, sepse në fund fundit ato kryenin funksione dhe në jetën private unë I njoh si njerëz shumë të mirë. Domethënë, ishte ai që e denoncoj librin. U hoqën shumë faqe, libri kishte dalë ndërkohë ishte në zyrat e Komitetit Qendror, pra ishte shtypur. U hoqën faqe, 6 muaj pritën që unë do sjell poezi të tjera, mos sillja ndonjë poezi për partinë, e vetmja poezi që çova ishte për Adheun. Intelektualët, artistët janë ata që e përjetojnë shumë lirinë, por ajo na rrëfen se ka jetuar gjithmonë në hapësirën e Mimoza Ahmetit. Duke qenë se unë gjithmonë jetoja në hapësirën Mimoza Ahmeti, ndryshimi për mua nuk ka pasur atë domethënie që ka për njerëzit e zakonshëm. Dhe dua ta pohoj hapur këtë që unë me sistemet asnjëherë nuk kam pasur një konflikt flagrant. Edhe pse vepra ime mund të konfliktuoj. Pra si person jam shumë paqësor. Dhe unë kam vazhduar rrjedhën e ujit tim duke marrë fizionominë e kohës apo të sistemit, pa ndonjë broritje të madhe për ndryshimin. Lidhja e shkrimtarëve cilësoi anormale kërkesën për të qenë shkrimtare me profesion të lirë. Vendim që u dha më njëherë sapo u ndryshuan sistemet. Duke ndryuar sistemi, ndodhi çudia që unë moshën 25 vjeç, isha shkrimtare në profesion të lirë, pra u dha vendimi për po, më thritën që jenë profesion të lirë dhe unë jam besoj nga aq sa di shkrimtarja më e re në profesion të lirë në gjithë lindjen. Pasi u bë pjesë e tregut evropian, Mimoza Ahmeti rëmbeu një nga çmimet më të rëndësishme në Itali. Unë u bëra një vizitore e Evropës, hyra në agendat e gjithë festivaleve dhe kam shëtitur
dhe kam qenë nga festivalet më të mira të Evropës dhe kam bërë emër derisa 98-ën pastaj u bë kurorëzimi në festivalin e San Remos me trofenë art nga Rai Uno në një festival ndërkombëtar. Emrin e kishte ndërkombëtar, po ishin 9 poetët më të mirë të Italisë dhe Mimoza Ahmeti që e kishin thjesht si të ftuar. Ajo juria ishte nga 27 vende të Evropës dhe të botës dhe më dha çmimin trofen mua. Shtypi italian reagoi ashpër për këtë çmim që u dha zonjës Ahmeti. Mediat reaguan shumë keq. Unë mora çmimin, por u bë debat shumë i madh, kisha një palto të gjatë zezë në atë kohë. Dhe më kujtohet që gazetat italiane shkruanin. Erdhi një rapsod nga Shqipëria me palto të zezë, domethënë një rapsod me gunën e zezë dhe na mori trofenë art. Shpirti i një artisti të madh preket shumë. E kështu ka ndodhur edhe me Mimoza Ahmetin. Jeta ime mori një pikë kthese në 2001-shin, po kjo kthesë në të vërtetë kishte filluar me luftën e Ballkanit, luftën 97-s dhe luftën e 98-s, ku marrëdhëniet e mia familjare me bashkëshortin ishin ftohur shumë, sepse gjendja shpirtërore ishte agravuar shumë. Mos harrojmë që në 97-ën kaluam 10 muaj koprifuoko. Dhe në 98-ën ato që agravuan shumë shpirtin tim ishin kampet e refugjatëve nga Kosova në Shqipëri. Unë hyke ato personazhe dhe shpirtra që nuk e duan luftën. Nuk e duan luftën sepse nuk e mbajnë dot luftën. Unë nuk e mbaj dot luftën. Një nga vendimet e jetës së saj ishte të bëhej pjesë e politikës. Pyetja është me plot vend sepse qysh në 90-ën unë kam pas propozime për të marrë pjesën politikë. Dhe asnjëherë nuk thash po. Disa kohë përpara më ishin lutur të kraut demokratik personalisht Sali Berisha në një takim rastësor që ti ndihmoja pasi opozita po degradohej shumë dhe po luftohej shumë nga brenda dhe nga jashtë. Arsyet pse dhe sot e kësaj dite nuk i di sepse unë nuk besoj vetëm në natyrën negative të njërës palë ose të një palë tjetër. Dhe më kujtohet që i kisha thënë edhe vetë kreut të asaj partie pra Saliut që okej, do të ndihmoj dhe si shpërblim s'dua asgjë. Nuk dua asgjë, ja kam thënë copë këtë gjë. Ndërkohë Ahmeti merrte përsipër sfidat e reja profesionale. Ishte libri gruaja alucinante që i dha mundësinë për të fituar doktoraturën në Austri. Aventura ishte pikërisht e tillë që pikërisht Bernd Riken që më tha që ti nuk vjen në shkollë, më çon urgjentisht emailin mbasi ka lexuar gruan alucinante, më thot: "Mimoza, më vjen keq, po ju keni eksperiencë të thellë negative, ju mund vini në universitetin ton." Për mua kjo ka qenë një urë shpëtimi. Të qenit një studente ekselente në Vjenë, solli një tjetër ndikim. Paradoksi tjetër është bashorti i cili edhe më tallte që vazhdoja shkolla, se më thoshte studioj që të kuptosh literaturën tënde, sepse në atë që më shumë se sa ti ke dhënë vetes nëpërmjet zbulimit literal, ti nuk mund t'i japësh me akademikun. Mimoza Ahmeti ka një shpirt artisti, e do të bukurën, e jeton me të. Të pikturoj është pasioni i saj, dhe pikturat që cilësohen si nudizëm abstrakt janë mjaft interesante. Faktën në rastin tim, modeli fizik, modeli pamor, piktura që unë e zbulova në përmjet dashuris, do me thënë prekjes së trupit, dhe që ka plot nudizëm abstrakt brënda, jo nudizëm banal, të gjitha këto shkuan bashkë dhe ndërtuan atë figur që kryonte modelin e konceptit kohor. Por Mimoza Ahmeti nuk di të ndalet. Ajo eksperimenton në gjithçka. Dalja në skenë si këngëtare vite më parë krijoi jo pak zhurmë. Kënga tek unë lindi nga shtypja. Unë s'do kisha kënduar asnjëherë nëse nuk do isha shtypur deri në atë pikë saqë unë të këndoj. Pra, shumë e çuditshme se si një art mund të lindë nga shtypja.
por ishte pikërisht muzika ajo që ndikoi dhe përmirësoi marrëdhënien e artistes së madhe me veten. Domethënë, kënga është rini, kënga është bukuri, kënga është muzika që nxjerr shpirti, nuk ka një identitet numerik që ti ta kapësh, siç e kap fjalën, edhe ta moralizosh, ta pedantosh. Muzika është muzikë, është gjuhë që penetron si uji. Uji futet kudo dhe problemi I tij I madh është lagështira, kurse muzika duke penetruar kudo, problemin e saj të madh e ka ngrohtësinë, ngrohtësinë e shpirtit. Muzika ishte medicina, ishte medicina që rehabilitoi marrëdhënien e vetes me veten. Sepse nuk bëj llaf për të rehabilituar marrëdhënien me tjerët. Jeta e Mimoza Ahmetit është ndarë mes librave, pikturës, këngës, por edhe programeve të saj televizive. Nuk mund të themi që ka art e komode dhe jo komode, sepse të merresh me art do të thotë kënaqësinë të merresh në radh të parë me veten. Dhe ky është një komoditet I jashtëzakonshëm. Nuk jam nga ato që shkruaj për të bërë furçe, se nuk më dha. As për të krijuar komoditet, sepse nuk krijon dot komoditet me art, sidomos me një vend si vendi ynë. Është e pamundur. Prandaj kam bërë shumë lloje punësh dhe vazhdoj bëj. Dhe por krijon komoditet shpirtëror, marrëdhënie me veten. Megjithatë, nëse do e shihte në aspektin material, ajo që ka më shumë të ardhura është piktura. Nga artet piktura është ai që t'jep më shumë lek. Një tablo e shet 1000 euro. E ke bërë për 2 orë. E shet 1000 euro. Unë I kam provuar. Po, kam shitur. Kam shitur qysh në 90-ën me ekspozitën e parë në 94-ën që bëra në galerinë e arteve. Që atëherë e bëra pa reagime negative, por veprat u shitën që të gjitha nga tuaj që erdhën aty. Në tryezën tonë të bashkëbisedimit është një pjesë e botimeve të zonjës Ahmeti. E kur e pyet cilin do më shumë, ajo ka të preferuarit e saj. Kjo është si puna e dashurisë, do flasësh për të fundit. Veprat e mia të fundit janë tutori, janë dhe tregimet e civilizimit. Tutori ka lindur nga një reflektim shumë I gjatë, është një roman që e kam që në 94-ën deri në 2017 kur u botua e kam shkruar. Dhe është mbi atë që tema është mbi atë që gjitha është ndërtuar në një farë tutele ose tutuimi ose që nuk është aq e thjeshtë. Pra, është një tutor në gjithë të ndërmarrëdhënie që ne kemi. Sot e plotësuar e me shpirt të lirë, Mimoza Ahmeti në rrëfen se gjithmonë ka ndëruar të jetoj në Evropë. Unë jam një njeri që vazhdimisht të ndëroj të jetoj në Evropë. Problemi është që kjo ndër është e dykafshme, pra duhet që dhe Evropa të japi mundësi. Politikat për Shqipërinë sa vjen edhe po vështirësohen në këtë raport, që t'jemi realistë. Por shpresoj që dhe pandemia të jetë e përkohshme dhe të hapen. Ndërkohë, jam midis me kërkimin që bëra në Paris dhe në Vjenë, jam midis këtyre dy hapësirave. Pra Tiranë, Vjenë, Tiranë, Paris. Me thënë të drejtën, do kisha dashur në këtë stad pjekurie që jam të kaloj në Evropë. Të kaloj në Evropë. Vetë edhe për arsyen tjetër që Evropa është shumë heterogjene tani. Por e pranon se gjithmonë gjen ku të frymëzohet edhe në Tiranë. Megjithatë, do ta pranoj qartas dhe haptas që un kam gjetur dhe gjej lëndë pune pa pushim edhe në Tiranë dhe në vendin tim, pa pushim. Të gjithë duhet të japin diçka nga vetja. Këtë e ka moto të jetës së saj. Duajni armiq tuaj, kujdesuni për armiq tuaj, sepse ato ju kanë ndërtuar dhe strukturuar. Ky rrugëtim I Urban Story na njohu me energjinë e një shkrimtareje që ka bërë revolucion. Poezia është debulesa e saj, ndërsa eksperimentimin në fusha të ndryshme të artit I ka përmbushur shpirtin sa të brisht
aq edhe të fortë që ka. Mimoza Ahmeti është një emër që krijon gjithmonë zhurmë. Ka ditur t'i rezistoj dalgëve dhe fortunave ndër vite. Ndaj sot, ajo ndihet e përmbushur me gjithçka që ka arritur në jetë.